Gruaja gjen unazën e fejesës 13 vite pasi I kishte humbur, por me një ndryshim të vogël. Na ndodh shpesh që të humbasim gjëra të cilat mbartin një domethënie të madhe për ne dhe do jepnim kush e di se çfarë për ta pasur sërish. Një ngjarje shumë interesante vjen nga Kanadaja, ku një zonjë kishte humbur unazën e fejesës në vitin 2004, ndërkohë që punonte në kopshtin e shtëpisë. Mary Graham, e cila sot është 84 vjeç, e kishte marrë unazën nga bashkëshorti I saj në vitin 51, por që fatkeqësisht I kishte humbur. Nuk I thash asgjë bashkëshortit tim sepse isha e bindur se do të më dërgonte në djallë, shprehet ajo. Ajo I kishte zvendësuar unazën me një diçka të ngjashme parë në sy të askujt. Pas 13 vitesh, nusja e djalit të saj ka gjetur unazën në kopësht në formë perfekte dhe siç e do zakoni që unaza të futet diku, ajo ishte futur në trupin e një karote.